Shqetësimet mbi reformën e re territoriale dhe mundësinë e ndarjes së vendit në 2 ose 3 rajone të mëdha kanë ngritur shqetësime edhe në Bashkinë Has. Në këtë kontekst, kryetari i Bashkisë Has, Miftar Dauti, ka reaguar duke theksuar se një ndryshim i tillë do të cënonte identitetin e kësaj zone. Dauti shpreh të skeptik se një skenar i tillë do të materializohet, por nënvizon se Hasi ka një identitet të formuar ndër vite, i cili nuk mund të zhbëhet nga ndarja administrative. Sipas tij, çdo ndërhyrje në territorin e bashkisë do të ndikonte negativisht si në cilësinë e shërbimeve, ashtu edhe në përfaqësimin e banorëve. Jemi të informuar që do bëhet reforma e territoriale, por nuk jemi të informuar për diçka konkrete për Bashkinë Has. Sigurisht që ky informacion është shpërndan në rrjetet sociale, sidomos nga diaspora asiane, që është diçka shumë e rëndësishme për vendlindjen dhe ka efekt të jashtëzakonshëm si brenda nesh ashtu edhe në diasporë. Bashkia Has është bashki me një sipërfaqe rreth 400 km², me një popullsi të regjistruar, 23.000 banor, dhe bashkie që është në radhën e bashkive të kategorisë 3 të Shqipërisë, ku 29 bashki janë nën Bashkinë Has, që janë të kategorisë 4. I bie që shkrihen 29 bashki, pastaj ne jemi një kategori bashkisë rreth 13-14 bashki të kategorisë 3, që nëse preket një, duhet preken gjitha. Kështu që në 2 zgjedhjet e fundit në Bashkinë Has kanë votu edhe në 2023 edhe në 2025 numri i votuesve ka qenë 8.000 votues, që nuk janë pak votues. I bie që në Bashkinë Has dhe në territorin e Bashkisë Has kemi që në vitin 2000-2003 që nuk kemi të përfaqësuar në Parlamentin shqiptar për efekt të kodit zgjedhor të përcaktuar nga dy partitë e mëdha politike. Dhe nëse i bie që të shkrihet edhe Bashkia Has, nuk ka ndikim vetëm të ne sot, dhe nuk është problem posti një kryetari bashkie që e drejton bashki. Kjo është diçka minimale, kur bëhet fjalë për interesat e komunitetit. Sepse sot jemi në këto kushte, duke bërë shërbimet ndaj qytetarëve, dhe jemi mundu të kthejmë idenë e punës në Bashkinë Has, me mundësitë që kemi. Nesër, as përfaqësim parlament, as kryetar bashkie, dhe me thënë, humbet shpresa për të jetuar në territorin e Bashkisë Has, sepse nuk ka më drejtues Hasi, nuk e drejton, nuk e qeveris veten, që banorët e Hasit nuk kanë drejt zgjidhjen një qytetar të tyre që ti drejtojnë të qeverisin. Kjo është me pasoja, nuk është pasoja sot, por është me pasoja për brezat që vinë. Kështu që për mua kjo nuk do të ndodhin, sepse po ndodhi, do ketë pasoja maksimale për banorët e Bashkisë Has. Ekonomike, sociale mund të ketë? Patjetër që do ketë pasoja dhe ekonomike sociale, sepse njerëzit ne jemi prek shumë nga emigracioni dhe kam bindje të plotë që njerëzit do heqin pasaportizimin prej territorit Bashkisë Has dhe do përshatiset Hasi, që nuk është në interes as qeverisë shqiptare, pa le në interes të banorëve të Bashkisë Has. Megjithse në komisionin e posaçëm për reformën territoriale nuk ka ende një propozim konkret për ndryshime në këtë zonë, ideja e përfshirjes së Hasit si njësi administrative e Kukësit apo e Tropojës po ndiqet me shqetësim nga banorët dhe diaspora hasiane.